publikon historia e panjohur e disidentit komunist ish deputetit të Kuvendit Popullor, Xhavit Qesja, i cili në vitin 1956, kur ishte student i filozofisë në Moskë, përkrahu politikën e Hrushovit duke ju kundërvën udhëheqjes komuniste të Tiranës. Përse nuk pranoi ai t'i kërkonte falje Enver Hoxhës dhe internimi e ishullin e Zvërnecit dhe më pas në burgun e Burelit ku bëri 70 ditë grevë urie. Po të ishte gjallë Karl Marxi dhe të merrte vesh se komunistët shqiptar torturohen deri në djegjen e trupit me hekur të skuqur në zjarr dhe me heqjen e thojve të këmbëve me pinca, siç është rasti i Kristo Budos, ai pra Marxi, do të shkulte flokët e kokës dhe do të dënonte me ashpërsinë më të madhe këto akte dhune antinjerëzore. Kështu shprehej në një nga 40 të letrat që i dërgonte Byros Politike të Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë në mesin e viteve 60 të Xhavit Qesja, që ndodhej i internuar në kampin e Zvërnecit, i cili kishte qenë një nga komunistët e parë të rrethit të Krujës, komisari i brigadës së 23 të partizane gjatë luftës, komisari i komandës së qarkut të Tiranës në vitin 1945, antari i Komitetit Qendror, deputet dhe sekretar politik i qarkut të Shkodrës e Beratit, si edhe nënkryetari Komitetit Ekzekutiv të qarkut të Elbasanit deri në vitin 1958 kur u arrestua i akuzuar si armik i popullit. Po cila ishte e kaluara e Xhavit Qesjes, ku kishte studiuar ai dhe përse arrestuan atë në vitin 1958? Përse e mbajtën Xhavitin të izoluar në ishullin e Zvërnecit? Cilat ishin pikpamjet e tij lidhur me vijën politike që po ndiqte Nikita Hrushovi dhe Partia Komuniste e Bashkimit Sovjetik në atë kohë dhe përse ai u kundërvu vijës politike të Enver Hoxhës? Çfarë qëndrimi mbajti Xhaviti në ishullin e Zvërnecit ku aso kohë vuanin dënimin disa nga ish funksionarët e lartë të shtetit e PSHS, të cilët Enver Hoxha i kishte shpallur armiq e i kishte damkosur si revizionist dhe çfarë kërkonte ai në letrat që i dërgonte Byros Politike? Kush ishte Xhavit Qesja? Xhavit Qesja u lind në vitin 1923 në qytetin e Krujës, prej nga është dhe origjina e familjes së tij tepër të njohur dhe të pasur në atë qytet. Pasi mbaroi shkollën unike në vendlindjen e tij, familja e dërgoi Xhavitin në gjimnazin e Tiranës, të cilin ai e mbaroi me rezultate të shkëlqyera në vitin 1941. Që kur ishte në bankat e atij gjimnazi, Xhavit ra për herë të parë në kontakt me idetë komuniste dhe së bashku me disa nga shokët e tij të shkollës u aktivizua në grupet edukative apo të simpatizantëve të Partisë Komuniste siç quheshin ata në atë kohë. Pas mbarimit të gjimnazit ai punoi për pak kohë në administratën e drejtorisë së postës së Tiranës dhe më pas u largua nga ajo punë për arsye se qarkori komunist i Tiranës i drejtuar nga Gogo Nushi e dërgoi atë për të punuar në organizimin e partisë në rrethin e Krujës. Në atë kohë që Xhaviti shkoi në Krujë, fal rrethit të gjerë miqësor që kishte, ai menjëherë krijoi dhe celulën e parë komuniste të atij qyteti duke qenë vetë drejtuesi kryesor i saj. Xhaviti e udhëhoqi qarkorin komunist të Krujës për disa kohë dhe më pas ai u mor dhe me formimin e qetës partizane krijishëm së bashku me Regj Deliun që u caktua komandant i saj. Në vitin 1944, kur u krijua Brigada e 23 Partizane, Xhavit Qesja u caktua komisar i saj dhe në atë detyrë ai mori pjesë në të gjitha betejat që zhvilloi ai formacion partizan deri në mbarimin e luftës. Gjatë periudhës së luftës, Xhaviti u dërgua nga krerët e PKSH-s në qarkun e Dibrës me qëllim që të merrte kontakt me familjen e madhe të kaloshëve dhe bashkërisht të organizonin rezistencën e mëtejshme kundër forcave gjermane. Që në vitet e para të luftës kur Xhaviti ishte në qarkorin komunist të Tiranës, ai u njoh me një vajzë të re të quajtur Meriban Najdeni, e cila do të bëhej dhe bashkëshortja e ardhshme e tij. Meribani ishte me origjinë nga rrethi i Dibrës dhe familja e saj kishte ardhur në Tiranë aty nga viti 1930. Në atë kohë që Xhaviti u njoh me Meribanin, ajo ishte një ndër komunistët e pakta të qarkorit të Tiranës dhe për kontributin e madh që dha gjatë luftës. Në 28 nëntorin e vitit 1944, kur u zhvillua parada e madhe para Hotel Dajtit, ku parakaluan brigadat partizane, ajo ishte një nga dy partizanet e vetme që ishin në atë tribun fare pranë Enver Hoxhës dhe personaliteteve të lartë të udhëheqjes së PKSH-s e Frontit Demokratik.
Xhaviti deputet dhe antar I Komitetit Qendror të Pshës. Menjëherë pas mbarimit të luftës që në ditët e para të dhjetorit të vitit 1944, Xhaviti u caktua me detyrën e komisarit pranë komandës së qarkut të Tiranës me gradën e majorit. Pasi qëndroi disa muaj në atë detyrë, aty nga fillimi I vitit 1945 ai filloi punë në aparatin e Komitetit Qendror të Pshës, ku përveç leksioneve që jepte në shkollën e Dakos, kursi I partisë, ai dha një kontribut të madh në organizimin dhe funksionimin e organizatave bazë të Partisë Komuniste Shqiptare në rrethet e ndryshme të vendit. Aty nga viti 1947 Xhaviti u caktua si sekretar politik I qarkorit të partisë në rrethet e Shkodrës dhe më pas në atë të Beratit ku punoi deri aty nga viti 1955. Në atë vit Xhaviti u dërgua për studime në Bashkimin Sovjetik në degën e filozofisë pranë shkollës së lartë të partisë në Moskë, ku ai ishte një ndër studentët më të përgatitur pasi njite e zotëronte në mënyrë perfekt gjuhët frënge, italiane, angleze dhe ruse. Në atë shkollë Xhaviti studioi deri në atë kohë që u mbajt Kongresi I Zëth I Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe ai ishte një nga studentët shqiptarë që përkrahu pa asnjë rezervë vendimet liberale të atij kongresi dhe frymën hrushoviane që dominoi aty. Duke qenë se ajo vijë politike që po ndiqte Nikita Hrushovi në atë kohë binte ndesh me qëndrimin e Enver Hoxhës dhe Pshës, organizata bazë e studentë shqiptarë që studionin në atë shkollë e kritikuan ashpër atë për shkelje të vijës së partisë. Po kështu në atë kohë u thirën në ambasadën shqiptare disa nga shokët e Xhavitit, si Ilias Spahiu e Thoma Deljana të cilat studionin në të njëjtën shkollë me të dhe ata u kritikuan ashpër në organizatën e partisë të ambasadës për qëndrimin liberal që ata kishin mbajtur ndaj pikpamjeve të shokut të tyre, Xhavit Qesjes, dhe përse nuk e kishin kritikuar atë. Pas asaj mbledhje Xhavitit I u komunikua urdhri I ardhur nga Tirana, në të cilin thuaj se ai duhet I ndërpriste studimet dhe të kthehej urgjent në Shqipëri. Në atë kohë që ai u kthye në Tiranë, vazhdonte të ishte deputet I Kuvendit Popullor dhe gjatë pushimit të një seance, vet Enver Hoxha I futi krahun dhe e këshilloi që të hiqte dorë nga pikpamjet e tija. Por edhe pas atij takimi me Enver Hoxhën, Xhavit Qesja jo vetëm që nuk I ndëroi mendimet e pikpamjet që kishte, por përkundrazi I qëndroi me besnikëri asaj çka kishte thënë që në Bashkimin Sovjetik. Izolimi 10 vjet në kampin e Zvërnecit. Nisur nga ai qëndrim që po mbante Xhavit Qesja I cili binte krejt në kundërshtim me vijën politike që po ndiqte aso kohë Enver Hoxha dhe Pshia. Atë e hoqën nga Tirana dhe e dërguan në detyrën e nënkryetarit të Komitetit Ekzekutiv të Qarkut të Elbasanit. Edhe gjatë asaj kohë që ishte në atë detyrë, Xhaviti nuk I ndryshoi pikpamjet e tij lidhur me vijën politike të Pshës dhe si rezultat I atij qëndrimi aty nga viti 1958 atë e arrestuan dhe e dërguan në internim në ishullin e Zvërnecit pranë Vlorës. Ku aso kohë mbaheshin të izoluar disa nga ish funksionarët e lartë të Pshës të cilët Enver Hoxha I kishte shpallur armiq. Pak kohë pasi Xhavitin e quan në atë kamp, bashkëshorten e tij Meribanin e hoqën nga puna, aparati I kryeministrisë dhe nuk e lejonin që të shkonte për të atakuar Xhavitin në Zvërnes. Gjatë periudhës që Xhaviti qëndroi I izoluar në kampin e Zvërnecit, ai u dallua si një nga më konsekuentët nga të gjithë ish funksionarët e lartë komunistë që ishin të internuar aty me urdhrin e Enver Hoxhës, si Tuke Filip Jakova, Gjin Marku, Agron Qorati, Mark Ndoja, Zef Mala, Tahir e Muhedin Kadare, Plum Dishnica, Kadri Hoxha, Ilias Ahmeti, Macho Qomo, Kristo Budo, Vaso Marku, Qamil Disha Etje. Gjatë asaj kohë edhe pse Xhaviti ndodhej në kushte shumë të vështira jetese, ai zbatonte me përpikmëri dhe rigorozitet një program dhe regjim ditor shumë strikt. Falë gjuhëve të huaja që zotëronte, ai studionte vazhdimisht, mbante shënime për çështje të ndryshme ekonomike. Shfrytëzonte një revistë në gjuhën angleze për problemet ndërkombëtare dhe kishte dy fletore të trasha në të cilat mbante shënime për letërsinë botërore. Po kështu gjatë atyre viteve që qëndroi në atë kamp internimi, Xhaviti merrej me përkthimin e Kapitalit të Marksit, libër të cilin e botoi në Shqip Instituti I Studimeve Marksiste-Leniniste, pa I vënë emrin e përkthyesit.
Xhaviti ishte shumë I ndjeshëm ndaj padrejtësive e vuajtjeve që kishin hequr shokët e tij që ndodheshin në atë kamp dhe duke mos I duruar dot ato, ai I shkruante vazhdimisht letra byros politike. Në një nga ato letra, ku ai denonconte dhunën e torturat njerëzore që u ishin bërë shokëve të tij, ndërmjet të tjera shkruante. Po të ishte gjallë Marksi dhe të merrte vesh se komunistët shqiptar torturohen deri në djegjen e trupit me hekur të skuqur në zjarr dhe heqen me pinca të thonjëve të këmbëve, siç është rasti I Kristo Budos, ai Marksi do të shkulte flokët e kokës dhe do të dënonte me ashpërsinë më të madhe këto akte dhune antinjerëzore. Në një letër tjetër që Xhaviti I dërgoi byros politike në atë kohë që pshia dha orientimin, urdhrin, përprishjen e shkatërimin e kishave, xhamive dhe objekteve të tjera të kultit, midis të tjerash ai shkruante. Ju muarf një vendim shumë të gabuar, ju mund të shkatëroni xhamit, kishat dhe objektet e tjera fetare të kultit, por kur nuk do të arrini të ndaloni me dekrete e detyrim, ndjenjat njerëzore, koshiencën, ndërgjegjen e besimet e tyre të trashëguara në shekuj. Gjatë asaj kohë që Xhaviti qëndroi internuar në Zvërnec, ai ishte ndër të vetmit që nuk pranoi asnjëherë që të merrte pjesë në votime. Xhaviti deklaroi përpara komandës së kampit të Zvërnecit se ai nuk merrte pjesë në votime për arsye se nuk ishte dakord me programin e Frontit Demokratik dhe vijën e partisë që e udhëhiqte atë. Duke parë qëndrimin e Xhavitit, në vitin 1966 atë e arrestuan dhe e nxorën në gjyq ku ai nuk pranoi që të fliste dhe t'ju përgjigjej pyetjeve që I bëheshin. Përgjigja e tij e vetme ishte, nuk kam punë me gjyqin. Çështjet e mia ja kam thënë partisë dhe vetëm ajo mund t'i shqyrtojë ajo gjyqi. Pas asaj Xhavitin e dënuan me 10 vjet burg politik dhe nga Zvërneci e çuan në burgun e Burrelit. Izolimi 10 vjet në kampin e Zvërnecit. Nisur nga ai qëndrim që po mbante Xhavit Qesja I cili binte krejt në kundërshtim me vijën politike që po ndiqte aso kohë Enver Hoxha dhe pshia. Ata e hoqën nga Tirana dhe e dërguan në detyrën e nënkryetarit të Komitetit Ekzekutiv të Qarkut të Elbasanit. Edhe gjatë asaj kohë që ishte në atë detyrë, Xhaviti nuk I ndryshoi pikpamjet e tij lidhur me vijën politike të pshës dhe si rezultat I atij qëndrimi aty nga viti 1958 atë e arrestuan dhe e dërguan në internim në ishullin e Zvërnecit pranë Vlorës, ku aso kohë mbaheshin të izoluar disa nga ish funksionarët e lartë të pshës të cilët Enver Hoxha I kishte shpallur armiq. Pak kohë pasi Xhavitin e çuan në atë kamp, bashkëshorten e tij Meribanin e hoqën nga puna, aparati I kryeministrisë dhe nuk e lejonin që të shkonte për të atakuar Xhavitin në Zvërnes. Gjatë periudhës që Xhaviti qëndroi izoluar në kampin e Zvërnecit, ai u dallua si një nga më konsekuentët nga të gjithë ish funksionarët e lartë komunistë që ishin të internuar aty me urdhrin e Enver Hoxhës, si Tuke Filip Jakova, Gjin Marku. Agron Qorati, Mark Ndoja, Zef Mala, Tahir e Muhedin Kadare, Plum Dishnica, Kadri Hoxha, Ilias Ahmeti, Macho Qomo, Kristo Budo, Vaso Marku, Qamil Disha Etje. Gjatë asaj kohë edhe pse Xhaviti ndodhej në kushte shumë të vështira jetese, ai zbatonte me përpikmëri dhe rigorozitet një program dhe regjim ditor shumë strikt. Falgjuve të huaja që zotëronte, a I studion të vazhdimisht, mbante shënime për qështjet të ndryshme ekonomike. Shfrytëzonte një revist në gjuhën angleze për problemet ndërkombëtare dhe kishte dy fletore të trasha në të cilat mbante shënime për letërsin botërore. Po kështu gjatë atyre viteve që qëndroj në atë kamp internimi, Xhaviti merej me përkthimin e kapitalit të Marksit, libër të cilin e botoj në Shqip Instituti I Studimeve Marksiste, Leniniste, pa I vën emrin e përkthyesit. Xhaviti ishte shumë I ndjeshëm ndaj padrejtësive e vuajtjeve që kishin hequr shokët e tij që ndodheshin në atë kamp dhe duke mos I duruar dot ato, ai I shkruante vazhdimisht letra byros politike. Në një nga ato letra, ku ai denonconte dhunën e torturat njerëzore që u ishin bërë shokëve të tij, ndërmjet të tjera shkruante. Po të ishte gjallë Marksi dhe të merrte vesh se komunistët shqiptar torturohen deri në djegjen e trupit me hekur të skuqur në zjarr dhe heqen me pinca të thonjëve të këmbëve, siç është rasti I Kristo Budos, ai Marksi do të shkulte flokët e kokës dhe do të dënonte me ashpërsinë më të madhe këto akte dhune antinjerëzore.
Në një letër tjetër që Xhaviti I dërgoi byros politike në atë kohë që pshia dha orientimin, urdhrin, përprishjen e shkatërimin e kishave, xhamive dhe objekteve të tjera të kultit, midis të tjerash ai shkruante. Ju muarf një vendim shumë të gabuar, ju mund të shkatëroni xhamit, kishat dhe objektet e tjera fetare të kultit, por kur nuk do të arrini të ndaloni me dekrete e detyrim, ndjenjat njerëzore, koshiencen, ndërgjegjen e besimet e tyre të trashëguara në shekuj. Gjatë asaj kohë që Xhaviti qëndroi I internuar në Zvërnec, ai ishte ndër të vetmit që nuk pranoi asnjëherë që të merrte pjesë në votime. Xhaviti deklaroi përpara komandës së kampit të Zvërnecit se ai nuk merrte pjesë në votime për arsye se nuk ishte dakord me programin e Frontit Demokratik dhe vijën e partisë që e udhëhiqte atë. Duke parë qëndrimin e Xhavitit në vitin 1966, atë e arrestuan dhe e nxorën në gjyq ku ai nuk pranoi që të fliste dhe t'ju përgjigjej pyetjeve që I bëheshin. Përgjigja e tij e vetme ishte: "Nuk kam punë me gjyqin. Çështjet e mia ja kam thënë partisë dhe vetëm ajo mund t'i shqyrtojë ajo gjyqi." Pas asaj Xhavitin e dënuan me 10 vjet burg politik dhe nga Zvërneci e çuan në burgun e Burrelit. 70 ditë në grevat e urisë në burgun e Burrelit. Gjatë periudhës afro 30 të vjeçare që Xhaviti qëndroi si në ishullin e Zvërnecit, ashtu dhe në burgun e Burrelit, ai her pas here hyri në greva urie duke I kërkuar autoriteteve të burgjeve që ata të zbatonin ato rregullat që kishin hartuar vetë. Aty nga fillimi I viteve 60-të, kur Xhaviti ishte në Zvërnec, ai mësoi se I kishte ardhur një pako me libra nga Italia, komedia hyjnore e Dantes Eti, të cilat ia kishte dërguar kushëriri I tij Xhemal Fera, apo siç njihej ndryshe Konti Fera. Njerëzit e sigurimit nuk donin t'ia jepnin librat, ndonse komedia hyjnore nuk ishte ndaluar dhe shitej lirshëm nëpër librari. Xhaviti reagoi menjëherë ndaj asaj padrejtësie që po I bëhej dhe njoftoi komandën se në rast se nuk I jepeshin librat brenda 5 ditëve, ai do të shpallte grevën e urisë. Pas 5 ditëve librat nuk I dhanë dhe Xhaviti shpalli grevën e urisë e nuk pranonte të merrte ushqimin që I jepej nga komanda e kampit. Ajo grevë vazhdoi për 8 ditë me radhë dhe Xhaviti nuk futi asgjë në gojë. Të gjithë shokët e tij I qëndruan pranë dhe mundoheshin që t'i lagnin buzët me ujë pasi nga qasti në qast prisnin vdekjen e tij. Ditën e 8 kur sigurimi e pa se ai po vdiste, nga frika se mund të mbanin përgjegjësi u detyruan dhe ia dhan librat, pasi e pan se nuk mund të gjunjëzonin dot atë. Gjatë 30 vjetëve që Xhaviti qëndroi në burgje dhe internime, bëri 70 ditë greva urie duke u kërkuar autoriteteve të komandës që të zbatonin ato ligje që regjimi komunist I Enver Hoxhës I kishte hartuar vetë. Nisur nga ai qëndrim konsekuent që mbante Xhaviti gjatë kohës që vuante dënimet, shpesh herë ai u bë objekt I torturave më që njerëzore. Lidhur me këtë, Dërmiqo Konomi ka dëshmuar. Një ditë më thërritën në birucat e burgut të ri të Tiranës për të vizituar një të sëmur. Kur hyra në qelinë e tij e pash të shtrirë për dhe gjysmë të vdekur dhe nuk lëvizte asnjë nga gjymtyrën e trupit. Kur e pyeta se si quhej, ai më përgjigj me një zë të shuar: "Jam Xhavit Qesja." Kur e pash se në gjendje ishte katandisur u thash atyre të komandës se nuk kisha që t'i bëja, pasi atij ishte qelbëzuar gjysma e kokës dhe duhej dërguar urgjent në spital. Lirohet në 1991, pas 30 vjetësh burg e internim. Pasi kishte kaluar plot 30 vjet në burgje dhe internime, aty nga viti 1990 të kur pritej që në Shqipëri të vinte për vizit sekretari I përgjithshëm I OKB-s Perez de Cuellar, Xhavit Qesën e nxorën nga burgu kur ai ishte në moshën 67 vjeçare. Në atë kohë ai u bashkua me bashkëshorten e tij, Meribanin, e cila e detyruar nga lufta e klasave kishte bërë një ndarje formale me të, me qëllim që të shkollonte fëmijët. Ndonse me një shëndet të keqësuar nga vuajtjet, torturat dhe grevat e urisë që Xhaviti kishte zhvilluar gjatë viteve të burgut, përsëri ai gjente forca dhe shkonte vazhdimisht në bibliotekën kombëtare ku studionte për orë të tëra. Disa nga miqtë e tij të burgjeve që e dinin se ç'kishte hequr ai, I sugjeronin shpesh që të shkruante kujtimet, por ai u përgjigjej: "Unë nuk luftoj me të vdekurit, pikpamjet e mia ja kam parashtruar byros politike me letra dhe vetë Enver Hoxhës që kur ishte gjallë.
Xhaviti u nda nga jeta në vitin 1994, pasi kishte plotësuar pengun e vetëm, takimin me të birin, shpëtimin, pas 30 vjetësh. Në kujtesën e të gjithë miqve të tij, ishte dënuar eti. Xhavit Qesja ka mbetur si një nga disidentët komunist më konsekuent në pikpamjet e tij dhe që nuk u gjunjëzua asnjëherë përpara presioneve e torturave çnjerëzore që ju bën për 30 vjet me radhë.